Shoqëria stomatologjike shqiptare në fund të javës së ardhshme, respektivisht më 16 dhe 17 maj, në Strug në Hotel Dream do të organizojë konferencën e radhës. Në konferencën e karakterit ndërkombëtar do të marrin pjesë profesor nga Maqedonia, Kosova, Shqipëria, Turqia dhe Kroacia. Informacioni bëhet i ditur nga kryetari i Shoqërisë Stomatologjike Shqiptare, Nedim Kasami, sipas të cilit këto organizime jo vetëm që rrisin bashkëpunimin në mes të stomatologëve të vendeve të ndryshme, por ndihmojnë edhe në shkëmbimin e përvojave në mes tyre. Ta ligjeratat shumë ndihmojnë, dhe çdo stomatolog është pa tjetër të rjetë në rjedha me hulumtimet e reja shkencore. Mënyra e vetë me vendi, i vetëm, përshak se të shkruash në libra është pak më vështirë, merë më të përkohë. Mënyra më instante, më e gaqme që të jesh në rjedha me informatet e reja në stomatologi dhe me hulumtimet e reja shkencore, të cilat zbatojnë në stomatologi, dhe më thënë është edukimi kontinual mjekësor dhe organizata ndërkombëtare botërore shëndetësore e ka para parë këtë aktivitet të mjekëve që të jenë në rjedha me hulumtimet e reja shkencore. Konferenca ka për qëllim të avancoj statusin e stomatologut shqiptar, të rris pikët e kuotizimit të stomatologut, 8 pikë për pjesëmarrje pasive dhe 12 pikë për pjesëmarrje aktive, ndërsa mbi të gjitha nga organizimi mund të përfitojnë edhe studentët përvojë, kjo e cila do t'ju shërbej atyre në rrugën drejt stomatologjisë, thot Mefail Sulejmani, kryetari këshillit organizativ të konferencës. Qëllimi i konferencës tonë është avancimi, më thonë, i stomatologëve shqiptar në vazhdimësi, gjithashtu edhe sigurimi i pikëve të cilët ato detyrohen prej odës stomatologjike të Maqedonisë, minimum në 20 pikë, do të thonë, në vit, për relicencimin në çdo 7 vite, do të thonë, të licencave të tyre. Konferencat organizohen jo vetëm për mjekët e diplomuar. Këto konferencë to organizon edhe për studentët, që studentët të shfrytëzojnë rastin që përmjet këtyre konferencave të pajisen me dituri dhe të avancohen në këtë drejtim në lidhje me stomatologjinë normal. Palët respektive në fund kanë apeluar deri tek të gjithë stomatologët të prezentojnë në këtë konferencë ndërkombëtare, pasi nuk do zhgënjehen. Mbi të gjitha do të jetë pjesë e promovimit të librit të profesorit nga Kroacia dhe pjesë e ligjëratave të profesorëve të tjerë. I ftoj kolegët të vazhdojnë dhe më të qe, të vlerësojnë shoqatën shqiptare, se më parë, domethënë, ka qenë vështirë të grumbullohen pikët dhe të avancohen shqiptare në këtë drejtim. Ta shoqatën e kemi, domethënë, në trojet tona. Bëjmë aktivitetet vetë, i organizojmë, i avancojmë stomatologët shqiptar vetë. Nuk duhet stomatologu shqiptar të udhëtojë deri në Maqedonin lindore për të avancuar. Shoqatën e kemi këtu, duhet ta çmojmë dhe duhet edhe më tepër ta përmbajmë. Shoqëria Stomatologjike Shqiptare ekziston si subjekt që nga viti 2005. Shoqëria synon të avancojë dhe të ngritë nivelin edukativ dhe profesional të mjekëve stomatolog dhe rikthimin e imazhit të stomatologjisë brenda territoreve shqiptare. Shoqëria Stomatologjike Shqiptare deri më tash ka organizuar edhe aktivitete dhe organizime të tjera, siç janë seminare, simpoziume dhe kongrese me karakter nacional dhe ndërkombëtar.